Gjunjohi me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryeministri Maqedonisë së Veriut pranon se nuk do të mbështesë projektin për ndërtimin e Kurudhës në korridorin 8. Histria Miskovski deklaroi se ka qenë viktimë përpjekjes për rushvet, ndërsa në lidhje me mundësinë për realizimin e tij, ai nënvizoi rëndësinë për koordinim me Bullgarinë. Ne možem nikogash, kako predsedatel na vladata, da stavam potpis na projekt, da potrošam pola miliarda pari na... Nuk mundem asnjëherë si kryeministër të vendos nënshkrim në projekt, të harxoj gjysmë miliard para të qytetarëve për projekt që përfundon në gjysmë tunelin e rrugëqore. Derisa jam unë kryeministër, kjo nuk do të ndodhë. Dhe së dyti, sepse isha viktim për tentim për rushvet në lidhje me atë projekt. Unë e thash kështu siç është, asnjëherë nuk do ta mbështes, sepse këtu nuk bëhet fjalë vetëm për paratë të taksa paguesve të Maqedonisë, por edhe të Europës. Nuk jemi ne si gjithë të tjerët, nuk jemi ne siç mendojnë se do të vijë disa dhe do të shkojnë të tjerë, e kështu me radhë. Dhe njëta do të funksionoj me të njëjtin parim, ofro përqindje e gjithë puna do të përfundojë. Kështu siç është, ne nuk do ta mbështesim derisa të jem unë kryeministri i kësaj qeverie. Do të tenim pak ekzamin në drugi takë na tamo. И истото ќе функционира, нистиот принцип, понуди проценти, сета работа ќе се заврши, вака како што е, ние нема да го поддржиме, јас додека сум председател на Вари. Деклароја Хистрија Мицковски. Bullgaria paralajmëron Maqedoninë e Veriut se po vendos në pikpyetje të ardhmen e saj në Bashkimin Evropian, pas deklaratës së kryeministrit Histria Miskovski për rishikimin e mundshëm të kornizës negociuese për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Ministria e Punëve të Jashtme e Bullgarisë paralajmëron se autoritetet në Shkup duhet ta kenë të qartë se përpjekjet për rinegocim të detyrimeve të ndërmarra ndërkombëtare mund të sjellin vetëm deri në largimin e fillimit të bisedimeve me Bashkimin Evropian. Ky qendrim ynë nuk do ta ndryshojë pa dallim nëse vendi do ta udhëheqë një qeveri e përkohshme apo e rregullt, thuhet mes të tjerash në reagimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme Bullgare. Bashkëpunimi strategjik mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, si dy vende fqinje dhe aleate në NATO, me marrëdhëniet e forta dhe konsoliduara që në thelb të takimit të zëvendës kryeministrit të parë të Republikës Maqedonisë së Veriut, Izet Mexhiti, me ministrin e mbrojtjes Spiro Vengu. Përmes rrjeteve sociale, Mexhiti shkruan se diskutimi u përqendrua në sfidat që kemi përpara, veçanërisht në kontekstin e modernizimit të forcave tona të armatosura dhe përmbushjes së standardeve të NATO-s me synimin për të forcuar kapacitetet tona mbrojtëse. Në këtë kontekst, rikonfirmuan përkushtimin ton për rrugën drejt integrimit euroatlantik të të dyja vendeve, shkruan zëvendës kryeministri i parë i Maqedonisë së Veriut, Izet Mexhiti. Bashkëpunimi për avancimin e procesit të integrimit evropian dhe të nismave të bashkëpunimit rajonal. Këto ishin dy nga çështjet për diskutim të mbajtur në Tiranë, ndërmjet presidentit të Shqipërisë Bajram Begaj dhe zëvendës kryeministrit të parë dhe ministrit mjedisit dhe planifikimit hapësinor të Republikës Maqedonisë së Veriut Izet Mexhiti. Presidenti Begaj theksoi rëndësinë e forcimit të përfaqësimit politik të shqiptarëve në nivele të larta të qeverisës së vendit apo dhe ato lokale si një përgjegjësi e drejtpërdrejtë ndaj qytetarëve për garantimin dhe respektimin e të drejtave të tyre. Politik. Maqedonia e Veriut paralajmëron sërish trazira në vend të shkaktuara nga opozita. Në ditën e lindjes së Nën Terezës, kryeministri Histria Miskovski thosë se strukturat e caktuara politike po përgatisin incidente etnike. Synimi sipas tij është të rriqet publiku në protesta gjatë vjeshtës. Имаме структури и сили политички во државата кои што за да го заштит богатството и кеми структура да фуќи политике на штетет цилат për ta mbrojtur pasurinë dhe për gjitha ata që kanë mbjetur 7 vitet e fundit të plaçkitën pa mështirë qytetarin pa dallim të etnisë, do të keq përdor, do të manipuloj me një grup të caktuar të njerëzve që shkaktojnë incidente etnike, sepse është mënyra e vetme që të magnetizojë publikun për destabilizimin ose organizimin e protestave që po e planifikojnë këtë vjesht. Nuk guxojmë ta lejojmë këtë si qytetar, edhe si qeveri. Si kryeministri apeloi që qytetarët të mos bien prej këtyre komploteve të milionerëve, komploteve të milionerëve. Do greganite da ne nasedluva na ovie milionerski zagovori, milionerski zagovori. Tha mes të tjera Histria Miskovski. Koalicioni vlen paralajmëron BDI-n se po luan lojrat e rrezikshme. Nga ky koalicion thonë se nuk do të lejojnë zhvillimin e skemave të tensioneve në vend. Atyre u shtën qartë se çdo lojë sipas notave ruse dhe shkaktimi i tensioneve do të sankcionohet ashpër. Gjithçka tjetër janë vetëm përralla që synojnë ngjeshjen e radhëve të BDI-s dhe të ashtu quajturit Fronti Evropian, deklaroi nga koalicioni i qeverisës në Maqedoninë e Veriut. Sipas vlen, është koha që të gjithë të kuptojnë se vlen nuk do të lejojë që loja e errët e manipulimeve dhe skemave për tensione të bëjë shqiptarët viktima të një klike politike korruptive që 22 vjet është pasuruar mbi kurizin e tyre. Kryetari i komunës së Tetovës, Bilal Kasami, duke komentuar vizitën e shefit të CIA-s në rajon, tregoi se ndërkombëtarët nuk do të lejojnë që Ballkani të jetë pjesë e skenarit rus për destabilizim. Është informat që kanë institucione shtetërore dhe partnerë ndërkombëtar. Funksionarët e BDI-s janë të tensionuar pasi duhet përfundimisht të japin llogari për problemet që i kanë me organet e drejtësisë.
Sipas tij, BDI-a ka treguar që është e gatshme të bashkëpunojë me çdo kënd vetëm për të qenë në pushtet. E majta ka interesa politike, ndërsa BDI ka interesa të mbrojtjes së korrupsionit të tyre, se kanë qenë në qeveri sa mes të tjerash Bilal Kasami. Zgjedhjet vendore në Republikën e Maqedonisë së Veriut pritet të jenë testi i radhës i koalicionit të vlen për të parë mundësinë në shkrirjen një force të vetme politike. Kushtet më të përshtatshme për të pasur një organizim të përbashkët apo një strukturë të përbashkët politike do të jenë pas zgjedhjeve lokale, kur edhe do të shohim edhe si vlen, por edhe si participient në këtë koalicion, se ku jemi, si jemi dhe a kemi potencial të them që të jemi bartës të proceseve të rëndësishme në Maqedoni. Kryetari Lëvizjes Besa Bilal Kasami tha se vlen ka krijuar trupa në mes të partive dhe koordinojnë aktivitetet përpara zgjedhjeve lokale. Deri në zgjedhjet lokale është me rëndësi që ti motivojmë të kisha thënë strukturat partijake, mos i shkrim dhe ti neutralizojmë, por ti motivojmë të jenë aktive. Në zgjedhjet lokale besojmë që të kemi një rezultat shumë pozitiv dhe atëherë do të krijohen kushtet që të mendohet edhe me një, do kisha thënë, kongres të përbashkët apo një formë të homogenizimit të strukturave në një strukturë të vetme partijake. I pyetur se si do të shkojnë në zgjedhje, Kasami tha se do të marrin pjesë si koalicioni i katër partive, duke shtuar se do të jenë të hapur dhe për parti dhe organizata të tjera politike. Në datën 3 shtator, kryetari i Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, Arben Gashi, do të përballet me interpelancë. Mendoj se kjo kërkesë nuk mban politikisht, por gjithsesi do të ketë diskutim, tha kryetari i Kuvendit Afrim Gashi në takimin me gazetarët. Ai foli edhe për disa raste që lidhen me kreun e Kuvendit, si ngjarjen në aeroportin e Shkupit me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, si dhe dasmën në Kosovë kreut Kuvendit. Kryetari i komunës Tetovës Bilal Kasami është optimist për realizimin e projektit të rrugës Prizren-Tetov. Në një konferencë për mediat, Kasami vlerëson se me përfundimin e pushimit të Kuvendit të Maqedonisë së Veriut do të bëhet ratifikimi marrëveshjes në fjalë. Zëvendës ministri i transportit ka qenë në vizitë zyrtare në Kosovë, ku janë përcaktuar dhe detajet e fundit të vazhdimit të procedurës së tenderimit të projektimit të tunelit, tha Bilal Kasami. Ai u angazhua që një pjesë të ardhurave nga komuna e Tetovës të shkojnë për realizimin e tij. Ndryshimi i emrave të rrugës në komunën e Tetovës në Maqedoninë e Veriut pritet të bëhet përmes një komisioni. Kryetari i komunës Bilal Kasami tha se paraprakisht do të ketë një debat publik dhe se për këtë çështje do të merren parasysh dhe propozimet e shoqatës shqiptare të akademikëve për shkencë dhe kulturë si dhe propozimet e qytetarëve. Sot Këshilli vendos të themeloj një komision, të formoj në fakt një komision i cili pastaj gjitha propozimet sigurisht do të ketë, besoj, edhe debat publik ku do të merren parasysh edhe propozimet që i kanë dhënë Akademia, Shoqata Akademike për Shkencë dhe Kulturë, pra Shoqata për Shkencë dhe Kulturë Shqiptare, dhe propozimet tjera të cilat do të vinë nga qytetarët. Bashkimi Demokratik për Integrim kritikon gjendjen në komunat Gostivar dhe Tetov. Sipas partisë më të madhe opozitare shqiptare, dy komuna që drejtohen nga Arben Taravari dhe Bilal Kasami janë në mesin e tyre të zhytura në borxhe. Me një borxh mbi 100 milion euro, ndërmarrja publike dhe veprimtari komunale në Gostivar është e para në listë, deklarojnë nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Sociale. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut i qëndron premtimit për rritje me 2500 denar për pensionistët në shtator dhe po edhe 2500 denar të tjerë në marsin e vitit ardhshëm. Histria Miskovski deklaroi se është duke u përgatitur ligji për rritje linare të pensioneve. Me ribalancimin janë parapar për këtë vit këto mjete, por gjithashtu në buxhet do të parashihen edhe për vitin e ardhshëm. Do të shohim varësisht se në çfarë gjendje do të jetë buxheti ynë. Do të shohim se çfarë vendimesh do të marrim për harmonizimin e ardhshëm në shtator, nëse do të kemi sërish rritje procedurale apo do të kemi një rritje linare, atë që paraprakisht e kërkojnë pensionistët, deklaroi Histria Miskovski. Drejtoria për të ardhurat publike në Republikën e Maqedonisë së Veriut fillon shpërndarjen e të ardhurave nga tatimi mbi vlerën e shtuar. Projekti po realizohet nga pagesat e mjeteve financiare që qytetarët marrin çdo 3 muaj nga skanimi i kuponëve fiskal. Deri në fund të kësaj jave pritet të përfundojë pagesa për periudhën prill-qershor. Drejtoria e të ardhurave publike në Maqedoninë e Veriut ka përgatitur urdhër pagesa për rreth 450.000 qytetarë. Dy spitale të reja pritet të shtohen Maqedonisë së Veriut. Në tetor ose nëntor pritet të shpalosen projekti për ndërtimin e objekteve spitalore në Kërçov dhe Shtip. Ministri i Shëndetësisë Arben Taravari tregon mbi kozgjatën e realizimit të tyre. Ja se nadeva mi shumë sigurën dhe ka përsh pat. Unë shpresoj dhe jam i sigur që për erë të parë, vitin e ardhshëm do të fillojnë të ndërtojnë dy spitalin të njëtën kohë dhe maksimumi 2 vjet pas fillimit të ndërtimi do të lëshojnë për përdorim.
drejt shpërndarjes tekse shkollore në Maqedoninë e Veriut në kuadër të fillimit të vitit të ri shkollor. Zëvendës ministri i Arsimit Lojzi Maliu bërë të ditur se tekstet për nxënësit deri në klasë 6 janë siguruar sipas konceptit të ri, ndërsa për klasat 7, 8 dhe 9 janë tekstet sipas programit të vjetër. Sipas Aliut, për gjuhët anëtare janë siguruar tekstet për gjuhën maqedonase, shqipe dhe turke, ndërsa mungesë ka për atë frënge gjermane dhe angleze. Zëvendës ministri i Arsimit informoi mbi fillimin e ndërtimit të objektit të shkollës në gjuhën shqipe në Çashk. Ai shtoi se krahas mungesës së objektit shkollor ka dhe mungesë të kuadrit mësimdhënës në Çashk. Partia opozitare maqedonase LSDM paralajmëron se mësimdhënësit nuk do të marrin rritjen e pritshme të pagave prej 12% në shtator. VMRO DPMNE ka thyer premtimin për përmirësimin e arsimit. Të gjithë e dinë se nuk kanë arsim cilësor pa investim në kuadrin mësimor. Investimi tek mësuesit është një investim për të ardhmen e fëmijëve tanë, por dhe të gjithë vendit, deklarojnë nga LSDM. Opozitarja maqedonase kërkon nga qeveria e Mitkovskit ta përmbush premtimin dhe të rriten pagat. Ka para. Është çështje e përcaktimit të prioriteteve ku do të investohen ato para. Mësuesit meritojnë paga më të larta dhe është detyrimi i Mitkovskit dhe qeverisë së tij që ta realizojnë atë rritje, deklarojnë nga LSDM. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.